Ke I hoq, i hoq dorezat. Tani e relaks. Çfarë dorezash, unë s'kam pas ndonjë Who doreza. cares? Ku ti plasi? Po, çfarë? Ka përfunduar me mua. Po kush je, kush je, kush je ti? Plasi. Kush je ti? Pasi të ka plas ty. Kush je ti? Që më thonë mu kujt i plasi. Po, patjetër, ka përfunduar me mua. Kush je ti? Ka plas ty atëherë. Për çfarë më ka plasur? Ku di unë? Kush je ti të duash mua, koha jote ka përfunduar me Po mua? unë jam unë. E, o, dakord. Po. Edhe çfarë pastaj? Po kujt i të lutet- plasi? Po të lutet njeri ty. Kujt i plasi? Po të lutet njeri ty. A të ka plas Po çfarë ty? halli ke pra? Ja këtë hall Po që të po lutet them. njeri ty. Ore hiç mos më Mos lut. më bëj me nerva Mos më fare. lut edhe. Mirë. Halli i madh. Halli i madh pra. S'u bore ti me S'po nerva. të lutet njeri. E pra, çfarë? Mos u kap kot pa lidhje tash. Se s'po merrem fare me ty. Po ti me mu po flet. Sepse thua koha jote ka përfunduar. Për çfarë po thua koha jote ka përfunduar? U bëre ti dirigjenti këtu ta tregosh kohën. Ka përfunduar që ditë e parë koha ime me ty. Oh pra, mos rënko kot. E, se ke tjerë, ke aleancë Sa fshet. dush kam, plas. E? Patjetër që ke. Po i hedh në rrugë madhe. Koha jote ka përfunduar. Kujdes. Ka përfunduar. Kujdes se do vin, Patjetër. do vin Po na intereson shumë. Po mirë. klapos vazhdo. koha prap mrap. Kush je ti një herë? Ai që Ai që çfarë? Çfarë di Bota unë? Ai që rrumbullakos. Nuk e ti di se kush fare jam. unë se kush je. Po atëherë Nuk mos u të merr. njoh. S'të njoh më, nuk ja kam idenë se kush je. Okej. Ah, Okej pra. As unë. Dashuri dhe urrejtje. Ja. Mua bet kot. Jo, jo, s'ka fare, asnjë gjë. Do shtitesh prapë më çfarë? Ja, jo ne kemi cigare. Jo, nuk jemi fare te cepi je ti S'është zemra ma te ime, cepi, jo. që je aleancë e fshehtë e personave dhe e tregun. vete. Ti gjithmonë i ke dalë krah. Unë jam cep nominove vete. Eugenин, Unë nominove jam cep Mateon se ka vete. dash miri. Ti zemra ime mos i ngatroj gjërat. Okej? Se kur bëhem unë me nerva me atë, mbyllni gojën të gjithë, sepse e di shumë mirë se ku eskalon gjëja. Se të kishte ndonjë gjë tjetër, do kishe ndërhyrë ti siç e ke zakon. Ti mbaj anën e atij, unë nuk e mbaj anën e atij. Bravo. Okej? Në Do përcepe flasi, e do mban. flasu me Para të, tjerëve është nuk çështje jam ime mban. personale me të. Në Momentin e përcepe. lojës nuk kam qenë në asnjë moment krah ti. Ke qenë ti shumë më tepër se sa kam qenë unë. Po. Okej? Ti ke qenë Eugenin në e ke nxjerrë ti përcepe. nominim dhe kam qenë unë aty dhe Akoma, s'më ke parë dhe ke halate thënë Eugeni do ta ke nominoj meta, unë. halate Merrem unë me atë Eugeni. dhe ankohem. Ti e ke shpëtuar Mirin dhe Selin. Kështu që është aleanca Ti jote ke e meta, fshehtë. halate Jo e Eugeni. imja. Mua mos më llogarit Ty ka t'ka pjesa. zënë gjumi te Eugeni e çu tash e Jo, dashur, shpirti, tash e nuk ka çu. zënë fare Ka gjumi zënë te gjumi te Eugeni mua, Eugeni e çu fare, tash, okej? hajde. Se t'kem ndonjë gjë unë, Po. Nuk e kisha lënë tani me fjet mroma aty. T'ja Po, po, posha e ëndrrën di, realitet. po, Se po. vetë më tha hajde në krevat. po. Jo më shpirt, ja ku ke Inën se e nigjoj. S'ta ka thënë dy herë, E, ta po. ka thënë veç një herë. Jo, e ka thënë Ta tre kishe herë, ja thënë pyete dy Inën. herë. Aty ishte mroma me mua. A ishte Po, kështu po, mi? ti po, ti. Edhe i thash jam me bikini. Po pra po, po unë po. Se s'guxon ai të më thot mu, marrë koha jote. Ti po, Shko. ti. Po shko thuja ti E çam po po i thash pra, çam edhe ma ti mos thu mu. ndërhyj, Po ti shko aleanca thuja. fshet. Mos Unë ndërhyj. sa t'ma Nominove don Mateon kokra. prej Mirit. E Turp të të vi. qefit sa t'ma Turp don të të unë vi. ndërhyj, kaq. Se t'ka thonë Miri nomino Mateon edhe ka desh me nxjerr, Po, turp të të vi. po, ti Hajde, po, ti ti, po, po, po. pra, po. Jo. U tregu dhe nga votat, se në cilën anje. Shko Të